Po nu se jam, nuk pa ham me livdu nusën tam, se thun bje me livdu. Veç prej nusë, prej grave, e panendere Allahin edhe këta, që edhe mi respektar gjinën, edhe mi ban mahabet, edhe me tanat, zbesej, që mi kam edhe ku nauta, po zhe, tash me hlau gruja jam, nuk mëj me hlau. Që thuin, ja koj nauti grave këshiva, se kunatës ose mutërës, e unë ja, i falenderoj në Allahit, si më ka qitë këtë rëbë, aqë të mirë. E që përdoj me në? Pej 10 centi nuk shkën me hargjitaja, pa e rëvun, unë është e hargjiti, pa e rëvun 40 cent i ban një era, jaja. Unë sa dhe pej 10 centi da i ban një era dhe tëra. Unë du të me hargjitë, du të jepi dhe honin e ja, du të me shku dikone, ja ju ja fëmijëve, tham për më hadin e unë në gjepë. Kanë qef mi edhe fëmijëve, për edhe fëmijë e rruin. Kanë qef me rrubu. Rëzbeshkës së Berishës gjendet fshatin i kotë, i cili vën pjesë në komunën e Drenasit. Fshat ky, i cili karakterizohet me një fami mjaft brestense. Në këtë fshat jeton edhe Dastan Plakiqi, i cili na rrëfim për të kaluarën e ti, duke thënë se të rjetën i a ka kushtuar bagëtive. Pej fëmijës në kemi pasën dhe dhe lëpë, Bëllica, jena kohen, dykon 70 antarë të familjes, këto më gjallarë të tënë. Po ta shimi shkep, imi bo dykon rrëth 80 shpi, 100 shpi, dhe babgjyshi tem. Kemë dhe ne shati mlazë, i thëjmë, kemë Komaran, kemë Prizren, kemë Prishtin, Fush Kosovë, kemë të nëveset, kemë edhe në shtetet jashtë me tënë. Që që këri pas kushtë të në herë? Me që si blektori jena marë. Me blektori gjithmonë, a? Gjithmonë, baba jema konë luftar i luftës dytë botërore. Në 43-tës. Shkollën e fillore këmë kry në këtu në mshatë. Dhe inë këllën klasë? Klasën e 8 mshatë, në Drenasë këmë kry shkollën e mesme, Prishtinë një shkollë të lartë, në Sjefan Gjeqove i Prishtinë. Edhe shkollën e lartë e kështë, a? Unë imë konë si trektin, edhe kemi po sharrë të në zërëktarisi, kemi maru dyrë dritare, kemi shkytru pa që se sene. Nuk i këna posë edhe dëpë, se tani edhe gjallarë të në kanë shku Macedoninje, Zagrepe, tani kemi bo pushtet mirë, kemi punu, kemi kjo punë të tëna, i konë të ikon 70 antarë familjarë të në të, po tani e në shkepë. Këtë në herë me bo një problem në shkollë, ose në rrugë, ose dishka me smengu dikan, ose këjshien, me bo me shku me kalzu në shpim, kanë rej edhe herë. Edhe pse me kanë këjshien i shupjak, unë s'ku gëzovë dhe shku të shpi. A ka ndodhë nëjë rast që shto ba që ta ka dhona i këshna shupjak, i kërë artë e shpia ta ka mbonë mazi që thonë? Po, në nuk i këmru i klep të minja, po i këmru edhe të mi gjallarve. Njëherë më kanë pëtës më ke upë ljopën u valoj, 7-8 lepjen që të e balica. Nështë ka upë në jo, ajtë ma i më, në di që të rehi, dhe që rehi, më jim dhe tiru me shku apet malë me gjithë. A e gjithë e ljopën, a? E gjithë apet, që mësë me gjithë, në shpitarë, s'ko po s'ko me lipë. A ka ndodhë pas me të rejnë e mi gjëllarë, dhe në? Jo, më bërtit ka pak, po gjithë e shi mi gjëllarë dhëtë me të bërtit. Ma mirë sa sa ka bon shërri, që këtë bon shërri të arimon, shka. E neve nga kanë bërtit. Ka rej nëjëherë? Jo. Jo, së më ka rej, se s'ka posë nevoj, më më rej kërë. Nevoj ma? Jo, se nga kena ngu. Nga kena ngu, këna pënu, këtë nga ka anë një urdhën, një ma i madhë, qatë urdhën e kena zbatu. Se jena kanë familjarë edhe gjithmonë, edhe në... Në paqeni zonën Berezhve, Rifat Berishës e Tajirit, ne jena konë një patyne. Po? Berezhve, bo baja me konë, nuk a dita oj gjalla i dek, 5 herë e kanë mojtë ponen. A shkuen, ushtarë për, në luft për që tërkanë, kjo 15 vjetë a shku, kura orë dyko 29 vjetë. Falë zëtë, tani, ja ka falë zëtë, 4 dje me 3 vajza. Kanë punu dhe të u ka qipqi, kur vike një mësafer, të na, ka 3 dite kanë mojtë. Arte nga me nejtë me hongrej s'il, dark, kaftjall, s'il apet dark, ka 2-3 dit ka nejtë mësafiri, jena këne ongë që te i 2-3 me nxes. Qërë mua betë, shfarë lafë, shfarë lojnë ashtë i bëshin e përru? Po kanë lukë kapuqa,
kanë lu dëgërgjek, kanë lu qëshysene, kanë hëngë, kanë pi, si dhe mëzlimit që janë ka dardhat, e mullat, i rushum. Jo, u kena ru dardhën, si dhe mëzlim në kasht, ade, ose në gërën, palëshke, mëravice, turke, dëshka u rushin, edhe kemi, ako një atmosferë qeter, tash nuk ka atmosferë. Gluja kapuqa, ako në kemë pshef, për shemëll, imi ko 3 vetë, 4 vetë, 5 vetë, edhe i kemi pshefen atë në kapuqa ose qarapen, e këna bo si kapuq, kemi lu, një për ty, një për mu, adi, nëse së në ke gjithë, ato i shkru shumë. Qa i ka ndodhë hupësit bëjt? Hupësi e këna marrë një mahram ose një peshkere, e këna bo si tupë kështë, edhe sabre pja donë, 5 copa, so ka pos fuqi banua ki t'ka ra, 5 herë, mes me qi t'ka ra, edhe shpines banua ki. Koa? Që 5. A ka ndu pas mu i dhnu? Ju. Kur? Vit t'i kesh, tani t'i kënu, tani hupsin t'i kënu, e që si sene. E keni kënu hupsin, a? Po. Qysh e keni kënu? Pa një kong pa lidhë e qështë. Me bëhaj gare. Jo pak ma interesant. Pa, që si kongë hupë, si shka lype, që si sene, dhe a kini bo menë si të mujna, a je hi me fitua, me hupa, që si sene. Vidë me bo në atmosferë pak. A kështë pas ba qef edhe tash me lujtë, që si lujtë? Jo, në lujmë në herë, po tash vjen mësafiri, ka cigaren dhe vena së në lejtë. Ato anë i thamë dhezët cigaren shlirë. Ja që është pëzurën. Ta shtilojnë mësa të të me dhe cigare? Ja, pa, as familjarët nuk i lojnë fort. Që i kanë bënë kështë dhe standarte, dhe sene, për shkanë bënë kërë gjënë heqë. As kanë me bënë kërë. Pse, a i një më kënoqë, më relaksu, dhe me dhezë në koridare. E që në koridare ose në teras, po i thetë mu të rase dykush familjarë i vetë, të nase pin, shkë dhezë jashtë. A unë ja që është pëzurin, ja që është krepëzën, cigarin, thamë mërë dheze. Apo respektohet basë misafiri një cikëtën e herë që respektohet? Këta unë puhu. Në lozi lakë. Jo të jo? Jo, në lozi lakë të unë puhu. Që të konë, nashta respektohet, nashta së respektohet. Si do mësë gjemë ku të dojtë me, ku më nejtë, pa qitën për para, shkrepëzën për para, një dheze si e kom mëti, që më kanë shu. Unë më shku me nej E dykon po. Po, vallaj, bre, basi nuk e di, shka me të thonën. Po, ta shumë të kalzova, e ndarë që ta salona. Një ndarë që të kushte, ta shperden. U, si dhjo musafire, lezi, si ka, ku, ku, bo, bo, erë. Mëni me hek perden. Pse, lezi, kush i tha me lezi. Nuk janë të sene, palidhje janë të sene. Musafiri, kur ardhën shenjt. Po, nuk rëshëm, ta shumë, gjithësure një urë. Se dhe të me lejzi cigare, hec, për që ta, imi ljargu, kështu 70% imi ljargu, të një thujnë pëse s'pa vinë, për ku me tarë musafiri, që isë për respektanë, për nuk jetë respektuqë. Na fliste për gjërat të ndryshme e të shkuara, por për martesën, na rëfendi e pakës më ndryshe, kjo pasi që destani edhe sot, pas shumë vitësh martes, ka dashuri dhe admirim të madhë për bashkëshorten. Sa dohet? Batë të njerët, martesat që shënë bo? Martesat në go me mësit. Me mësit, a? E ti për veti, a e ke gjithë mësit me mësit, a vetë? Jo, në me mësit e këmë gjithë. Unë jam vëllë në regjilonit. Po, a? E qatë qaj puna në? Lidhje, mas lidhje, ma abet. Ma abet. Ma abet, mas ma abeti që shtë. Edhe si thuj një fjartë për një për 10 ditë, edhe ju më feju, edhe ju më martu. Se që shka ndodhë raste? Po se dhe e pa të kanë dashtë, unë im ko pa martu, kanë dashtë. Po ma herë, kërra? Ja, kërra, vëjtë atë herë kërë e këmë po, kërë im shku me po. Edhe kërë e bëllë dhe të këmë marë. Edhe atë me 3-400 euro ju feju e ju martu. Me 3-400 euro? Po. Se shysh? Po se dhe e pa të kanë dashtë, shuë që ka dashtë, s'ka dashtë, për shemë dhe dukata, a s'ka dashtë o s'danë. Të kuj që dëvarë si në gjithin, a jasë në gjithë kërë. I ka dhe dokat për kur si ban, as së ngjirë, as vath, as dokat, pëse nuk jam interesur për kësi farë hekëra e peneza. Qysh e ke qu jetën me ta? Shumë mirë. Për 18 vjetë për i bajnë me qu jetën ma mirë,
i falenderohen Allahit, i kam 3000 me shuqen, edhe shuqes ma qartë kur, për edhe më sja qarti. I kem një jetë, jo, pa e vetë ka dasht. Që në kërë ju martu, s'këm po zi, asë njo. Po, ty bo lafa, e bojmë një dhi, asë e bojmë një dhi, e pe bojmë, hajde t'i kem pak pare, me njëra social, me gjallë e tëra, ka një amajtë. Që në jam smut pej unozo, pej rëmbit, që 2 vjetë pres, pej 2020-ës, pres më bo operacion pej unozo. Rëm, më pështë që sheci. Pe rëm, unozo pare të rejtë, shkojnë edhe qafës. Kanë thonë me në gjithë një rjetë, atë di shka, kushtën bukur shumë shtërajt, dhëtë mi shi që të dhi me bata operacion. Ka kishëm dashnit madhe për këto baktit e tua? Po më sve pos dashnju si moj që 18 vjetë, pej një dhi si kam që tu. Edhe shu që i danë, edhe i respektanë, edhe së më një gjallë jam 5 vjetë mi ka rullit. 17 vjetë i ko tash, onë shkullë të mesme. A veç dhi mona? Ja veç dhi. I edhe i kam një 40 cupë në shfi. A i shatë batë s'ko dhita pëse i monë? Unë i shetë se i edhe atë. Që si do mësë këtë capë, edhe që ta dy, ta është dy i shetë, një e lëngë. Një besë e prej kurban një. Një për, që për vjetë e prej një kurban. Për, unë e bajmen për gjallë dhe deken. Po. Se si do mësë për këta deken, një thonë sadokë. Po në thamë për prej një kurban për bajmen për familje, gjallë dhe deken, në këveqaj, se nuk kam nevoj me vequ. Ja. Po dhe nuk patë në fjallos 5 minuta, 10, 5. Për që ka e një fjallos? Po kur gjohet? Ja, një fjallë, ka bëzhuru më një thmi, ka honë qërëves në thminja, po e je naunë, unë jam rektor, ka pejtë pari që ka dush, po ma shumë edukon naunë a thminë se onë. Ma shumë e respektojnë naunë a sonë, që nuk jam shpi. E pëse për më lejë mu, a je bobë, a je prindë, jam prindë, po të je naunë. Edhe, po nështë ako dhe gra, dhe nusë të cudit, nuk e dënë vihërën, nuk e dënë vihërën. Edhe fetë, që thëjë një fjallë, unë stadu lupën, për shemëllë, që se ti. Stadu lupën, stadu bobën, stadu naunën, oj qikë, ti a ki naunë, mi thonë të një burri. A ki bobë pu, e ona me ta dosh bobën ty pu, kur s'ma deti mu bobën edhe në stu me ta dosh, po janë t'legjë edhe djemë të sëdit. Edhe djemë ta? Po, t'legjë gratë pu e nusët, por ma t'legjë janë ta një djemë të sëdit. Pse, ma zgruës, jubre ma zgruës, mu mi respektan familjarisht, ma shumë mi respektan të metë, shuë që jam, se këta atë përtejshmit, që të vetë. Shka e di shka i kanë punë të të... Djemë, qëra po ish i kanë djemë, për shambull? Po ta shko në ideal, që a me naunen, a me baben, pa me gruen. Bërë më ki du të mu fjallues me gruen, nash adhe mu tërhjek për i grues, shko këj... A i bjen i farmyri që djemë tjenë mes dy zjarën me dhe? Po në janë dhe, ta shka, nash të e ka një thmi, ku me na thmijen, ku me na baben, ku me na naunen, du të mi qënë dëmë. Valoj, une me posë mundësi i marë. Në unë jam i ka rritën 12 jetin ma. 6 javësh e ka posë dojnë e burit, 5 javësh gjallin e parë. 5 javësh e i ka rritë. Shumë, dykon 12 thmi i ka rritë. Gjama të një nusë të cërdit si ta rritë, një thmi të huinë. Një dojtë burit. Së ta rritë, ty për shemëll amën me rritë dojnë e burit. Me rrit? 6 josh me mojt, mi dek nauna, doj stan mi dek nauna, e me morë burët, me rrit, a e mën me rriti? Jo, e pëse nëna e me rriti? Pëse nëna e me rriti 4,000, e 1,000 qeter, a ne 5, a ne 4, dikun 15,000 ka rrit nëna e. Ska më nusët sëtit, i vetë edhe i do këtë të lësëm. Nëna jam ka rritë thënë në thmi të hujtë, po ku a dhe ku po masoj me një dërë, me një shëplakë e këqu. Trive të sëtë, du të me dhërë, dine pak, shkëni për Allahin ose për të lëmin zëta, punëni pak, duje tonin, respektuje tonin, falendereju që tyne, se një bobë si të ka falë, si të ka rritë,
edhe një nënë si të ka rritë me se gjuj nënën e baben për grue, ose për nëndë grues. Se grue gjonë ashta e nënë e babë se në gjonë. Unë i thamë djali tem që i ko 17 vjetë, djali jem që i këj kim dhejtë, pa mërej, përën, pa mërej këto, fëtë baba kiti pore, vëllaj be birën i kam 150 euro ose 200 euro. Jo babën du me bo dishka, me 200 euro shka me bo, edhe du me shku. Kur si ko 700 euro rrugë ose 800 euro, a i shkanë? Së më i me thonë përgjë. Shkanë me shku pare. Du të vi pru babës pare tani. Ai shkon për zor, nuk shkon për qef. Për qef nuk shkon. Vetëm për një zor. Ai dëshira me kon shteti stabil, me punë stabil, me shni të rit në punë, me smicun më rgat. Çi kjo? I lutem qeveris. Kon më të respektuosh. Po mi thonë qeveris, po çani e me cilenin më rgat. Edhe duje njëni qëtën, jo vetë vetën, së ku qeverit e hershme, si kanë hangra për që, thëjnë, mësën vetë për milionin e porë, për vetëm për dytin. Për Evropa qume në dhe pare, me miliona në ndërqimtore, ose Ramin Sadiki ka bërë 3-4 vjetë, 5 vjetë e ka marru një objekt, këta për një vetë. Ka pa morë, që ka pa bojnë. Unë për veti, që tash më ma fali banestre, nuk uzej me jetu.